Vllaznia e volejbollit të meshkujve nuk ja del për të kaluar grupin eliminator të Ligës Gjergj Kastrioti. Veprimtaria mbarkombëtare e volejbollit midis Shqipërisë dhe Kosovës ka mbyllur zyrtarisht fazën e grupeve me takimin e fundit të vlefshëm për grupin A të meshkujve, ato midis Partizanit dhe Vllaznisë. Takimi që u luajt në sallën kryesore të Pallatit të Sportit Aslan Rusi në kryeqytet ka përballur një Partizan kryesues të grupit që e kishte siguruar kualifikimin, ndërsa Vllaznia dhe sikur ta fitonte këtë takim 3-0 apo 3-1, do të barazohej me pikë me Ferizajn. Rivalitetin e kishte me skuadrën nga Kosova Ferizaj. Megjithatë, kuqe blu të drejtuar nga trajneri Artan Kalaja, të cilët 3 ditë më parë kishin sfiduar Erzenin për kampionat në një super ndeshje të zhvilluar në Qazim Dervishi, e kishin vlerësuar maksimalisht këtë ndeshje. Pas një seti të parë, ku të kuqe drejtuar nga trajneri Ylli Tomori e fituan me shifrat 25-18, seti i dytë ka qenë më luftaraku dhe padyshim më i bukur i kësaj ndeshje. Vllaznia më në krye kapiteni Nikolin Çafarena lufton fort duke u shpërblyer disa herë me marrjen avantazhit, por Partizani barazon duke bërë që në kryesim të jetë herë njëra dhe herë skuadra tjetër. Në pikët decisive është Partizani që tregohet më i sakt, duke fituar këtë set 25-23. Me avantazhin e Partizanit 2-0, vendasit janë më afër fitores të kret ndeshjes, ndërsa Vllaznia këmbgul për të rihapur takimin. Rivaliteti në këtë set të tretë ka shkuar deri tek pika 21, aty ku Partizani shkëputet duke fituar 25-21 dhe të gjithë ndeshjen 3-0. Tashmë përqendrimi i Vllaznisë së volejbollit për meshkuj është tek kampionati shqiptar, ku pas javës së 10 është në vendin e 4 me 20 pikë. ACK dhe Tirana vendi të tretë, Erzeni me 1 pikë më shumë është në vendin e 2. Ndërkohë në krye është Partizani me 30 pikë.